qytetit madhe një njeriu që nuk është provuar. Ka qenë prokurore në atë zonën e vet, nuk po hyn në diskutime të tjera. Ka qenë prokurore dhe ka një gjë. Ajo që në fillim tani ne jemi të vështirë për ta gjykuar, por kemi të drejtën të japim mendimin tonë. Si mundet ajo si prokurore tani i kthehet më një herë Donald Trumpit dhe i kujton gjyqet. Gjyqet ishin një dështim, nëse ka patur një strategji nga demokratët për ta ndalur Trumpin, kanë qenë pikërisht të gjyqet që e bën edhe më të fortë. Dhe si ka mundësi me efekt kundër? Si ka mundësi kjo që pa filluar akoma garën, mendon që do ta mund Trumpin duke i kujtuar atij gjyqet përkundrazi. Pra kjo tregon që edhe ajo vet është një lloj, në mos më pak si gjithë kandidatët e tjerë potencial. Dhe unë besoj që guvernatorët, të cilët janë figura shumë interesante, mund të jenë brenda javës, mund ato fondet që thot Liri. Në fakt guvernatorët janë edhe figura të kredituara lartë se ato janë anketimeve të fundit. Pra, nuk janë lartë. Ato fondet, ato lëvizin, nuk është puna se nuk lëvizin. Po. Edhe rimbursohen. Nuk lëvizin. Dhe i kalojnë këtë. Pastaj do vinë pretendojnë që lëvizin dhe mund të jetë një prej faktorëve kryesorë që ka favorizuar. Që një nga mënyrat që mund bëj, po nuk është çështje fonde. Në momentin që vendoset dhe del kandidat një person tjetër, të lutem. Kishte Axios. Të lutem, rimbursohen. Në momentin ajo thotë mëson. Kalojnë fondet, përdor për kjo është një arsye pse del një kandidat tjetër. Në moment që del një kandidat tjetër, prapë në emër të bashkimit, gjithë do shkojnë atje tek edhe fondit, edhe mbështetja. Po gjasat janë, po thoj se... Këto votat që ka tani kjo, janë